mund të bëj dua thot për jo besimtarët të Zotit jo zonë. Po padyshim do thot ashtu urdhën Kur'anor apo do të thot për maulut për të gjithë njerëzit në sipërfaqen e tokës pasi që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur thot pejgamber për këtë njerëzit. Allahu xhallahu në Kur'an e ka përmend, ka thënë o mursalnaka ila rahmatan lil alamin, na nuk kemi dërgu ty kur gjon tjetër përveç e rahmet për këtë dunjon. E çaj i cili mendon veç vetë me hinë xhenet, kja është egoist. Do thot nuk ka një ndjenjë e besimtarit, por na duhet më lut për krejt do thot me hinë xhenet. Për omigjen e tij pejgamberit. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tek tertin momentin e fundit do thot ashtë urdhën i secilit musliman do thot me ulut do thot për vëllezërit e vet apo ton për kuqit e vet që Allahu me uzu ka hajër dhe ka mirë.